fotoefundit e Haçi Koçenit besnik që priti të Zotin për 9 vjet të stacionit trenit. Haçiko, një qen Akita i lindur rreth viteve 1921-1923 në Japoni, u bë një simbol i besnikërisë së palëkundur. Në vitin 1924, Hidesaburo Ueno, një profesor në Universitetin Imperial të Tokios, e solli atë të jetonte në Shibuya, Tokyo. Pas vdekjes së Uenos në 1925, Haçiko priti me besnikëri kthimin e tij në stacionin Shibuya çdo ditë për më shumë se 9 vjet, duke pushtuar zemrat e popullit japonez me shfaqjen e tij të jashtëzakonshme të përkushtimit. Në vitin 1934, një statuj bronci u zbulua në stacionin Shibuya për nder të Haçiko. Haçiko ngordi në 1935, por trashëgimia e tij e besnikërisë vazhdon të frymëzojë njerëzit në mbar botën. Fotografia e fundit tregon Haçikon me partneren e pronarit të tij, Yaeko Ueno, resht i parë e dyta nga e djatha dhe stafi stacionit, të cilët po mbajnë zi në Tokyo në 8 mars 1935.